Përshëndetje nga unë Arta, sot paraqitem me këtë video, pra me videon e që do t'i dedikohet meditimit dhe që do t'jetë pjesë e klasave të jogës tek Megat Yoga Studio. Rreth meditimit kemi pasur shumë kërkesa, që të kemi një klasë të veçantë, pasi që konsiderojmë yoga është një term që ngërtan në vete të gjitha ato që kanë të bëjnë si me botën psiqike, si me botën fizike dhe ato spirituale. Dhe në mesin e yogave, asana yogave, të cilat i praktikojmë stilet e jogës, të cilat janë dhe vetë meditim për nga mënyra se si bëhen dhe janë të destinuara, pra ka shumë brenda tyre dhe meditimi sigurisht është pjesë e saj që shkon në radhët e të gjymtyrëve të ashtangës, duke nisur nga lartë, pra që kisha konsideruar të parat gjithmonë në secilën pjesë qoftë klasave të stileve të jogës të ndryshme të jenë në dieni për 10 principet themelore të jogës janë yamas dhe niyamas, të cilat do të hynë edhe këtu në meditim, pra 5 principet themelore që kanë të bëjnë me veten tonë dhe 5 të tjera me rrethin, sjelljen, etikën dhe gjithçka që ka të bëjë me botën e jashtme. Pra, meditimi tashmë nëpër masa të mëdha dhe praktikues anë mban botës dihet rëndësia e meditimit dhe shumë njerëz kanë idenë rreth meditimit, por që t'jemi në esencë dhe ta kuptojmë sigurisht që nevojitet praktika e saj, që ta përjetojmë dhe eksplorojmë brenda nesh. Meditimi nuk është të ulësh këmbë kryq, statik dhe me një fokus të veçantë, mirë po meditimi ka të bëjmë me harmoninë e vetë, me vetën dhe me jetën, me pjesën hyjnore. Në klasat të cilat do të jenë rreth meditimit tek Megat Yoga, pra do të fillojmë me sigurisht anën aktive dhe pasive, duke sqaruar pikëse pari për çfarë bëhet fjalë, ashtu si e shohim ne, sepse secili është në forma të ndryshme meditimi dhe përjeton në forma të ndryshme. Dhe nuk ka dy njerëz të njëjtë në këtë botë dhe sigurisht kjo është ajo e bukur që e bën këtë botë të larmishme, të lloj-llojshme dhe me ngjyrat e saj të bukura në të gjitha dimensionet. Kështu që meditimi pra do të filloj me pjesën e vetëdijes dhe vetëdijes universale. Sigurisht nuk ka të bëjmë me vetëdijen, si që e komentojmë me jetën e përditshme, me ngritjen e vetëdijes, ose vetëdija e ujë, ajo është më shumë ka intelekti, sepse vetëdija është dhe është në secilin prej nesh. Por vetëm çfarë duhet të dim është që ne të jemi të vetëdijshëm për atë vetëdije brenda nesh. Pra të jemi të vetëdijshëm sepse kemi meditimin të cilën e praktikojmë në kohë të caktuar, vende qetësisë ku na pret aty. Pra është fjala për ata praktikues rregullt dhe meditimi 24 orë.
Pra, të jemi të vetëdijshëm rreth vetëdijes tonë të brendshme. Në atë që mendojmë, në atë që flasim, në atë që veprojmë. Dhe në ta kisha marrën me një shembl, ndryshe është kur je i zhytur në një lumë, ndryshe mendon, ndryshe vepron, ndryshe përjeton. Ndërsa ndryshe është kur je jashtë lumit të gjithë ngjarjen. Dhe këtu, pra, ne jemi vëzhguesi. Jemi personi i tretë. Që kemi të bëjmë dhe punojmë me mendimet, se mendja, mendoj dhe mendimet dallojnë. Mendimet mund t'jenë dhe mundime. Dhe në anën emocionale, ndjesit. Pra, okusi do t'jetë në pranimin tonë, në pranimin e vetës tonë, dhe pastaj në punën që bëhet me teknikat e meditimit, të cilat tashmë ka shumë teknikat e meditimit, të cilat praktikojnë dhe e lehtësojnë, sepse ka shumë prej atyre, tashme që vinë në studio ose takoj dhe kanë një problem të thuajse me fokusin. Në thonë janë të shpërqendruar komplet nga jeta, nga ngjarjet e përditshme, sepse jemi në shumë ngjarje të njëjtën kohë, me 5 vende, 4 vende, në thonë nuk jemi të fokusuar në një pikë. Dhe teknika, pra të cilat pikse pari punojmë në forcimin ati muskuli. Sepse edhe mendja është ashtu sikur se trupi, përmes disiplinës që formohet, forcohet, ashtu edhe ai muskul në trurin tonë stërvitet dhe me praktik të vazhdueshme arrin tek fokusi, më thonë tek përqendrimi. Pastaj dalim tek teknikat e tjera, ku tash më ofron shumë teknika dhe se cili mund t'a gjej veten në njërën prej tyre të cilën e adapton në jetën e ti të përditshme. Teknika do të ketë sigurisht ajo që më fokusohem më shumë është pikërisht ajo pra e pranimi i vetë vetës dhe pastaj e shohim se si funksionon mendja kur jemi në vëzhgim dhe emocionet dhe si janë eksperiencat gjatë meditimit, sepse asnjëherë nuk janë të njëjta. Nëse meditoj që disa vite, s'ka medituar 2 vite, ka që një eksperiencë tjetër, nëse në tretin vit, plotësisht ka ndryuar eksperienca, sigurisht që puna me vetën të sjellë në eksperienca të ndryshme dhe në njohjen dhe zbulimin e vetës për brenda, sepse jemi qenje infinit dhe mund të nxjerrim nga vetja shumë. Dhe përmes meditimit, duke filluar nga metodat më të thjeshta, qoftë edhe me 5 minuta, 10 minuta, sepse të gjithë e duan idenë e meditimit kur e shohim, pra në knatësi, momenti që e shohim një figurë medituese ose për cilin një klasë meditimit, pëlqet ideja meditimit mirë, po me praktikën pastaj gjithmonë gjejmë arsyetime, kemi ose nuk kemi kohë që ti ikim asaj. Sepse nëse meditojmë një muaj, mund na pëlqen njëherë një teknikë meditimi përmes melodisë, pastaj përmes fokusit në një pikë, pastaj teknika tjera të cilat fillojnë duke eksploru dhe shë që
për mes melodis, dikur shëndrot në diçka monotone. Pastaj, shko në forma tjera, ose duket sikur diçka e mërzishme, të qëndrosh për 10 minuta me vetën tënde, me brendësin tënde. Mirë, po, kur vendos vërtet, vërtet, ta njohësh, punosh me vetën, dhe të jesh në meditim, të jesh vëzhgusi, të ndjesh aqetësin brenda teje, atëherë, kur vërtet e përjeton dhe ndjen, ajo do të bëhet pjesë e jetës, që do të sjellë ndryshime shumë të mëdha në jetën e secilit. Benefitet e meditimit, sigurisht janë të shumë të avëcekën në pika, mirë po, unë do ta kisha thënë vetëm një benefit që besoj mjafton, rikthimi tek vetja jonë e vërtet, sepse përmes meditimit dhe gjitha këto praktikave të reja që po i bëjmë, nuk është se ne po ndryshojmë. Mirë po, ne kemi ndryshuar tashmë nga programimet e jashme, nga ndikimet e jashme, dhe nuk jemi vetë vetja. Pra, jemi thyrë në dhe veprojnë në mënyrë shumë, shumë mekanike, vetëm në bazë të intelektit. Pra, ne përkundrazi kthehemi në burim, kthehemi tek vetja jonë e vërtet, tek brendësia jonë, përmes qetësisë dhe përtojmë në zemrën tonë, zbresim nga mendja në zemrë, në tërqenjen tonë. Sepse gjithçka fillohet edhe nga trupi, sepse çdo cilësi është memorie, është mendje, po trupi mban mendje. Dhe kështu vjen e pa edhe inteligjenca emocionale, intelekti shpirtëror, ku pastaj me ndëgjimin e zërit të brendshëm vjen e pa zbulimi i prirjes sonë të parë, pra të qka jemi të thirur, dhe pra të se shpar, dhe më tonë, jemi më të mirë, me cilën punë, pra, duke përnuar me vetën, zëbëllojmë prirjen tonë të parë, ku gjemë vetën plëtsisht në të dhe, dikur ajo nuk është punë për ne, por është knaci, është pasion, është mision, apo shëndrot në diçka që vërtet e dënë dhe e bënë në tërqenjën të ndë. Kështu që meditimi, pra, vetë fjalla meditim, mediti, ka të bëj me vedijen, se pari të lidhën me vedijen e brendshme, pjesë e vedijes universale, lidhemi me pjesën tonë të brendshme dhe kur arrim këtë, atëherë me pritim, me eksperienca, me disiplin, arrim deri të stadet më të larta të meditimit, sepse ka rreth meditimit shumë të fitet, dhe nga ajo që kam parë, më tonë, ka gjëra të jashtëzakonshme që ndodhin, duhet me eksperiencat e meditimit, pra deri te lidhja e vedijes sonë me vedijen universale, jemi pjesë e saj. Njëjtë është, pra vedija, sikurse qielli i pastër gjithmonë është gjithmonë i njëjtë, i pandryshueshëm. Mirë po, në qëllë kemi stuhi, kemi rëtë, kemi borë, kemi reshje, e tjerë, pra këto ngjarje që ndodhin, që lidhen edhe me jetën tonë të përditshme, dhe pavarësisht, çfarë do që ndodhë,
çfarëdo që shohim lart, gjithmonë vetdia, hapësira, qielli është i pastër atë lart. Ashtu është edhe me ne, kur jemi varin tem të vetdishëm. Kjo është një, sikur se nëse e bëni pyetje, janë 15 persona dhe bëjmë një pyetje, sa për jush dinë çka është vetdia? Dhe sigurisht 5 persona ngrisin dorën dhe thonë që ne e dim çfarë është vetdia. Pra ata janë vetdishëm. Kur pyesim pyetjen e dytë, sa për jush nuk e dinë çka është vetdia? Ata ngrisin dorën 5 persona tjerë. Edhe ata janë vetdishëm se nuk janë vetdishëm se çfarë është vetdia. Pra, janë vetdishëm se nuk janë vetdishëm. Kjo është vetdia. Pra, s'ka të bëjmë në ngritje të vetdis apo ullje, dhe më thonë, vetdje ullë. Se të e vetdje ndodhë të gjithë ne. Ose e bëmë pyqin 5 tjerëve të cilët janë skeptik, e dim, ose nuk e dim, ose zon, edhe ata janë vetdishëm rreth asaj që janë në mëdyshje rreth asaj se a din çfarë është vetdia apo nuk është vetdia. Pra, vetdia është gjithçka kur jemi në momentin prezent, momentin e tanishëm, qoftë tani momentin që rikthehemi, shambull në frymari, automatikisht kemi më këtyrë në momentin e tanishëm, në brendin tonë. Nuk kemi në të kaluarën, as në të ardhën. Kaluara ka shkuar, ardhëmja nuk ka ardhën. Pra, shumë për nesh për shti gjithmonë edhe vetën, që edhe unë jam proces, edhe unë punoj me në këtë drejtim. Jetojnë me të kaluarën ose me ankthin e të ardhmës. Si jemi në të tashmen, si ndjemi në të tashmen, ne përcaktojmë edhe të ardhmën. Nëse presim që në të ardhmën të jemi kështu, të jemi të lumtur, të jemi të kënaqur me atë, gjithçka është e përkohshme. Por nëse ne dimë që tani në këtë moment vendosim të ndjemi mirë, të punojmë vetën, atëherë ne përcaktojmë edhe të armën bazë në gjësive të përtashmës. Sepse gjithë shka ka të bëjë, fillon në fakt nga në gjësit dhe përcaktojmë edhe gjendjen mentale. Kur ndjehemi mirë, sigurisht kemi edhe mendime të mira. Dhe në lindjen e largët, sigurisht puna që bëhet më shumë fillohet nga ngjësitë dhe punohet përmes ngjësive, duke dalë pastaj deri tek aspektet tjera të psikopastrimi, në aspektin fizik, emocional dhe shpirtëror. Gjithë shka fillon i kse pari nga vjesit. Ndërsa, në anën ka Evropa, ne më shumë fokusohen nga mendja që ti zgjidhin, më thonë që është të ndryshme ose blokadat, sepse tashmë edhe nuk po qënë smundje ose probleme, mirë po blokada brenda nesh. Sigurisht, meditimi ka pra benefite të shumëta në këtë drejtim, dhe të rikthimin nga vetja, ku ndalim në ide krijuese, jemi shumë kreativ, niveli i inteligjencës, potenciali i plot mendor dhe shumë e shumë të tjera ku fokusohemi në shumë dimensione të jetës, në 7 ngjyrat e jetës dhe i përjetojmë, por jo vetëm në një dimension jetësor. Kështu që gjatë kësaj kohë, që do të fillojmë edhe me klasat e meditimit, pra do të ketë teknikat të ndryshme të meditimit, duke filluar pra meditim
meditimi të dishëm, meditimi i drejtuar, meditim në mantra, meditimi në syrin e tretë. Pra, do tjetë meditim reflektimi që shumë rëndësi që të bëtë një praktik shkelqyshme, si të punot me vetën, vetëm të praktikohet ky lloj reflektimi për një muaj do të shohim një ndryshim shumë të madh tek vetja jonë, në vetdije. Pastaj ka lloje të ndryshme të meditimit që edhe do t'i cekim më lart në këtë video, sepse më shumë në video fokusohem në esencën e asaj, do të përmbajtim se çfarë është dhe ku synojmë. Do të ketë pashtu meditim që hynë tek dhajana dhe dharana, tek yoga, tek koncentrimi, tek fokusi, traktata meditimi që bët me sy hapur, është jashtëzakonisht i mirë dhe ndihmon fokusin dhe përqendrimin në një pikë. Pashtu do të ketë teknika të tjera të cilat do të praktikojmë së bashku që të arrim deri tek ai niveli kur vështatë nuk kemi nevojë fare për teknika. Nuk kemi nevojë fare për teknika, por vetëm që jemi të lirshëm, meditim nuk ka të bëjë me atë se a dim të meditojmë ose jo, sepse kam parë që shumë kush e merr me shumë seriozitet, ullet, me një qëtësi absolute dhe është një meditim dhe frohen deri në hapjen e shkollës dhe të frojmë që të jemi sa ma shumë të vendishëm rrëth jogës, se qëfar përmbanë, sepse yoga nuk është ajo që shohim në foto ose ato lloj asana që dikush thot edhe ushtrime, pra nuk është ajo yoga që shihet, po ajo që nuk shihet. Dhe gjithçka që ndëgjoni si udhëzime shpirtërore, meditim, çfarëdo që ka të bëjë me jetën spirituale, fizike, emocionale, ndjesitë, kana psikologjike, të gjitha këto hynë në fjallën jo. Pastaj janë të ndara segmentet të ndryshme, ku se cili specializan fushën apo drejtimin në të cilin gjenë vetën më shumë. Kështu që, unë i falenderoj dhe shihemi, besoj, së shpejti, si në studio, ashtu edhe në klasat online, të cilat do t'jenë për mes platformë Zoom deri në pranverë. Tash, pra, asgjë nuk është permanente, do shkojmë rjedhën dhe në pranverë, pra, do të ndryshojmë diçka ose gjitha klasat do t'jenë pastaj në studio, natyrë, në përvendet të ndryshme të cilat do t'i përgjedhim natyrshëm zbashku me të tjerë, të ashtu si e ndjejmë. Unë i falenderoj shumë, dhe juroj shëndet dhe dritë në jetën tuaj dhe punoni me vetën, punoni me vetën. Shpesh kur i marrin gjëra shumë seriozisht, edhe pra kur jemi gjendje ta menaxhojmë mendjen, ta organizojmë mendjen, kemi për ta arritur shumë çka dhe mund të manifestojmë shumë çka në jetën tonë. Por, momentin që shumë vetën që jemi në ngulfat në mendje, në stres, në anke, atëherë lërini gjithë shka dhe fokusoni vetëm tek frymarrja. Sepse ne kemi edhe në urti shqiptare shumë urti, thanje, aforizma, të cilat unë kam shumë libra rrët aforizmave që sot i mësoj edhe gjatë studimeve në yoga që atë kam lexuar shumë herë për urtakët tonë shqiptarë. Dhe zanafila jo ndihet, urtia jo ndihet, mirë po
kjo është një temë tjetër dhe do t'i virova edhe kësaj teme që është shumë rëndësi që ka të bëjnë me ne, ku shemi dhe që fari ne. Pra, sa herë që ndjeni në atë situata, lërën një që shka, sepse ujë prosi të razuar, nuk mund të zgjedhin asë në qështë. Lërën një gjithë shka dhe më fësoni, ose të teknikat primaris, ose meditim, jo dhe një gjithë shka është meditim, fokusoni të këvetja, dhe të qëtëson ujrat, dhe pastaj vazhdoni të vëfroni dhe të shenjë, se gjithë shka dhe të shenjë ndryshë. Kërjeni në qëtësi. Dhe të bëjnë shqivje, që ndoshta asë nuk i kemi menduar. Pra, punoj me intuitën, gjithmonë në harmoni, me unifikim, mendje, trup e shpirt. Jo vetëm intelekt, sepse jemi shumë e kati. Por, kur veprojmë në harmoni, kur zemra të të po, atër edhe mendja organizohet një perfekte, dhe shkojmë në linjen e drejtë. Sepse zemra nuk gënjen asë njëherë. Ju falenderoj edhe njëherë dhe shihemi në klasat e jogës, pra live, studio, online dhe në video të tjera për radhës, në dhe një risi, apo qëfar do që në rjenë prijatë shumë dhe nga kështë. Falenderit, namaste, nga unë Arta, juroj gjithë të mira. Mirë pasë.